që je pjesë e një mrekullie, kam përshtypjen. Çfarë ndjeve në momentin e parë kur tu njoftua ose tu komunikua nga mjekët që po çdo gjë shkoi me sukses? Kur kam dal nga, duke qenë se në sal, më bën dy anestezi, njëra që doli fëmia, operacioni i parë, dhe i dyti që u hoq mitra. Dhe në sal, ka që isha me narkoz të plot, nuk arrija dot ndjeja. Kur kam shkuar në reanimacion, nuk ndjeja asnjë dhimbje përveç sikletit të madh që kisha hequr. Më beso asnjë dhimbje në trup, nuk arrija dot të ndjeja përveç faktit që kisha shpëtuar dhe kjo fal Zotit dhe doktorit. Kur e morë për herë të parë Saharin në krah? Saharin e kam marrë, duke qenë se unë kam mbetur 8 ditë në reanimacion, e kam marrë mbas 12 ditësh, sepse Sahari mbas ditës së parë kaloi në intubim dhe u desh një kohë e gjatë edhe për Saharin që të rikuperoj. E kuptoj. Sa ditësh është Sahari tani? Nëse Sahari ka lindur në 8 shkurt, nuk e di sa mundi bjerë. Pra pak ditës është shumë e vogël, po, është shumë e vogël, Sahari. Dikut e dy javë. Dikut e dy javë, po. Dikut e dy javë, po. E kuptoj. Mirë, unë uroj që ti të kesh shëndet të plot së bashku me Saharin, ta keni me jetë të gjatë, plot shëndet gjatë gjithë jetës së bashku me dy fëmijët e tjerë që keni, Zana. Faleminderit. Unë dua të falenderoj doktorin, me që është në studio, po. Në emision, po, në studio. Doktor Rezarti, dua të falenderoj të gjithë dashamirësit që nuk hezituan asnjë moment për të dhuruar gjakë, humanizmin që treguan, duke ardhur nga rrethet të ndryshme të Shqipërisë. Dua të falenderoj të gjithë mjekët, doktor Edin, mjekët e neonatit dhe gjithë stafin mjekësor. Jam i njohur se gjithë jetën. Shumë faleminderit.